faleminderit e nderuara kryesuese e seancës, të nderuar antar të kabinetit të ri të qeverisë, të nderuar deputet të kuvendit të Kosovës, të nderuara familje të dëshmorve, të nderuar diplomat dhe mysafir, shkelqësi ambasador, të nderuar qytetar të Republikës. Sot po e hapim një kapitull të ri në Republikën e Kosovës. Ajo që ngjante pamundur ishte kështu vetëm në dukje, sepse një popull që refuzon të nënshtrohet e bën gjithçka të mundur. Është populli që me zgjedhjen e tij të lirë e ne me angazhimin dhe veprimet tona i japim kuptim kushtetutës dhe ligjeve tona dhe vendosim për mënyrën tonë edhe të jetesës edhe të përparimit. Këtë e kemi bërë me 6 tetor, këtë po e bëjmë sot kur me krijimin e qeverisë që qytetarët e kanë votuar, po jetësojmë entuziazmin dhe shpresën e krijuar me 6 tetor. Ndryshe nuk mund të ishte dhe nuk mund të jetë. Populli ynë nuk ka duruar kur robrin, nuk ka duruar kur pushtuesit e jashtëm, për asë sundimtarët e brendshëm. Ne jemi pasarësit e Skënderbeut, të Fan Nolit e të Hasan Prishtinës, Tukshin Hotit, Tazem Bejtës e të Ademi Asharit, prandaj edhe nuk na rrin e nuk na ka hije korrupsioni, sepse ata nuk vodhen e nuk u pasuruan kur në emër të poplit. Prandaj edhe nuk na rrin padrejtësia, sepse ata dhanë jetën që ne tjetojmë në një shtetë të lirë e drejtë. Prandaj edhe nuk na rrin paftësia e ignoranca, sepse ata rrezikuan e sakrifikuan gjithçka që ne të kemi gjuhën dhe shkollat dhe dijen. Prandaj sot nuk ka fituar lëvizja vetëvendosje dhe nuk ka fituar lidhja demokratike e Kosovës. Sot kanë fituar qytetarët të cilët sa herë që janë përballur me padrejtësitë janë ngritur në këmbë, sepse ne jemi popull kryengritës. Jemi popull që nuk nënshtrohemi, jemi popull që nuk përulemi. Sot pushtetin e shtetin e ka fituar populli, sepse ati i takonte, ati i takon e do t'i takoj për herë. Ne të gjithë jemi vetëm se kalimtar dhe shërptor që punojmë e veprojmë në emër të popullit e për popullit. Ne të gjithë jemi të zëvendësueshëm, por popullin betet i përhershëm. Prandaj kontributi secilit nga ne duhet të matet me atë se sa i japim popullit e jo sa i marrim atij, se sa shumë e pasurojmë popullin e jo vetveten. Unë zotohem këtu para jush që do t'jap maksimumin aftësive dhe kapacitetit tim për të mirën e gjithë qytetarëve pa asnjë dallim. Nga sot, pavarësisht se si e keni votuar, unë do t'jem kryeministër i të gjithë juve dhe do të dëgjoj zërin tuaj sidomos kur nuk pajtohemi, sepse ne mund të kemi qëndrime e mendime të ndryshme, por ndajmë ëndra e të ardhme të përbashkët. Sot fillon rruga jonë e punës së madhe dhe të palodhshme për të sjellë ndryshimin që të gjithë kemi pritur e që vendi ynë ka nevojë. Sot mbaron mënyra e vjetër e të bërit politik, përmes klientelizmit, favoreve e monopolit, dhe fillon një etapë e re e qeverisjes me integritet e me dinjitet. Unë ftoj të gjithë punonjësit në secilin institucion publik që të përqafojnë shtetin e së drejtës, të distancohen e ta denoncojnë korrupsionin, të sfidojnë të korruptuarit e shkelësit e ligjit, sepse nga sot ka një leadership të ri i cili konsideron aleat të gjithë ata që kujdesen për pasurinë publike, por që do të ketë zero tolerancë ndaj korrupsionit. Liria e qytetarit në Republikë varet nga ndarja e pushteteve. Të gjithë fitojmë kur e ndajmë mirëqenien e progresit. Le të mbajmë pushtetet e ndara në shtet të përbashkët dhe le ta ndajmë mirëqenien dhe progresin bashkë. Demokracia jonë është parlamentare dhe deputetet janë përfaqësuesit e popullit. Populli na zgjedh për të punuar në emër të tyre, për të mirën e interesat e tyre, e jo për interesat tona personale a grupore qofshin ato. E derisa sot fillon një kapitull i ri në qeverisin e brendshme, sot fillon gjithashtu një kapitull i ri i politikës së jashtme. Politika jonë e jashtme duhet të jetë unike. Koha kur brenda qeverisë dërgohen mesazhe të ndryshme, mbaron sot dhe fillon koha kur flasim me një zë dhe të koordinuar.
Atyre që njohin dhe respektojnë vendin ton, ne u themi se do të fuqizojmë bashkëpunimin dhe partneritetin. Atyre që hezitojnë të na njohin, ne u themi se do të punojmë që të fitojmë njohjen dhe respektin tuaj. Atyre që mohojnë të drejtën tonë dhe që synojnë të na pushtojnë nga jashtë e të na ndajnë për brenda, unë u them që Kosova ka një kryeministër të ri dhe koha kur interesat e personave ishin mbi interesat e shtetit ka mbaruar. Kosova është vend i pavarur dhe sovran, kjo është premisa e çdo dialogu dhe epilogu, e çdo marrëveshje. Ne synojmë bashkërisht antarësimin në Bashkimin Evropian e në NATO, avancimin e bashkëpunimit, afrimin e integrimin me Shqipërinë dhe ta ruajmë e ta kultivojmë aleancën e partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka shumë nga ata që janë ankuar se po flasim shumë, prandaj nga sot do të flasim më pak e do të punojmë më shumë, shumë më shumë. Ju faleminderit dhe urime të gjithëve. Faleminderit kryeministër Kurti, për shkaqe procedurale konstatoj edhe një herë se qeveria Kurti u votua me 66 vota për dhe 10 vota abstenim. Me kaq i shpallë të mbyllura punimet e kësaj seance plenare. Ju faleminderit gjithëve dhe suksese.